Rashterit Afrim Bunjaku, i cili deri dje ishte gardian i siguri son, ndërka që prej sot është hero i Kosovës. A i ranë mbrojtje të rendit, ligjit, integritetit teritorial dhe sovranitetit të Republikës së Kosovës, ranë mbrojtje të dignitetit të Republikës son. Prandaj sot, në emër të qytetarëve të Republikës së Kosovës, do t'i ndaj post-mortem urdhrin më të lartë të Republikës, urdhrin hero i Kosovës. Afrim Bunjakur, si kurse edhe të gjithë pjestarë tjertë policisë e Kosovës, dje u sfiduan nga banda terroriste të dirigjuara nga Beogradi dhe bën atë që duhet. Rikthyen ligjin, mbrojtën integritetin teritorial e sovranitetin tonë dhe vunë në vend dinjitetin.